që unë e Hollandën e kam fut në të komponente ekipeve në cilin taktizon, se futbolja dhe cionët të tila ekipe të mëdhaja nuk luajnë furishëm për start. Unë që dita edhe me Anglinë, edhe me Francën, edhe me Spanjen, si furishëm për start. Ekipe të mëdhaja me selektor të mirë për shumë, ato taktizojnë. Do shtë ta fitojnë, po fitojnë 1-0, 2-0. Si Brazili. <laughs> Normalisht jo furishëm. Por u qëdita me Hollandë, më, nuk u qëdita, por uh, trenere i shumë që selektorit taktizon me ndeshët, normalisë janë shumë ndeshët dhe ato, si mas aty, do shta kanë besim që deri gjusën finale, tërë finale ka një kapacitet. Për me shku në gjusën finale, me shku finale, automatikisht dhe ti du të taktizosh, se mësë qështja e kondicionit, qështja e forcës, mundi se Hollanda taktizon. Mirë ka, 26 futbolistë janë a edhe të gjithë që janë në, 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 në komtare, të gjithë dhe i kanë cilësi. Po, amën, selektori, selektori zakonisht i kanë një mleqen, po aj përvërësisht e din 3-4 kush mund tjenë që mund të zëvencin. Me thonë, edhe nuk mund të kapët të kitë lejtarët. Që të të selektori mendoj që të taktizon, për asë pas grupit presin e ndeshët... Lësor se shum... ndeshën e sot me taktizoj, Hollanda me... Po, ekuali... taktizoj. Hollanda prej lojnë e parë taktizon, jo prej tash, pa. a kuptonë e din forca dhe e din ku duhet si shoh. Holanda është ekip që për 15 minuta të jep tre gola kur të duash. Do të thajë Holand kur ishin më herë të ban. Po më i vet që 18 ndeshëm duhet me këtë selektor si se ndeshja jep gol. Por unë që kam thua Vangalli sërish të rikthehet në kombëtare pasi pat një krizë ishte në grup me Turqinë për një humbje prej Turqisë në këtë mënyrë dhe shqie se dora e Bangalit i bëri që të qenë fitues të grupit të kualifikimit dhe të kualifikohen në, në mënyrë të drejt për drejt. Unë e mendoj se ai taktizon bashkë me lojtarët, përse është i gjatë, ndeshje në kohë pas grupit janë, trezi, janë shumë të rrezikshme, kështu që unë mendoj se selektori din të qka kërkon dhe din të ku do në të arje.